Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Nëse keni probleme me zorrën e trashë, ja receta me dy përbërës për pastrimin e zorrës. Zorra e trashë stimulon sistemin e tretjes, ruajnë ekuilibrin e ujit në trup dhe regulon sistemin imunitar. Një nga funksionet e saj kryesore është heqja e toksinave nga trupi. Ushqimi që ne konsumojmë ka nevojë për 24 orë për të kaluar nëpër trup, ndërsa ushqimi i cili është i ulët në vlera ushqyese mund të qëndrojë edhe 70 orë, që sjell depozita të mëdha mbeturinash. Kjo sjell probleme me kapsllëkun, një shqetësim i cili prek shumë njerëz. Disa nga shenjat kryesore të kapsllëkut lidhen me shëndetin e dobët, lodhje, luhati humori, infekcion të fshikzës, dhimbje dhe fryerje barku. Për fat të mirë ka një mënyrë shumë efektive, një program për 10 ditësh që pastron zorrën e trashë plotësisht. Përbërësit që do t'ju duhen janë 1/4 ta lugë gjelle piperi kuq, 300 ml ujë, 1/2 lëngu ilë limoni dhe 2 lugë gjelle shurup panje. Përgatitja: kombinoni në një enë ujin, lëngun e limonit, piperin e kuq dhe shurupin e panjës. Përziejini mirë që përbërësit të kombinohen plotësisht me njëri-tjetrin. Pijeni atë 5 herë në ditë në sasi të vogla. Rekomandohet të përdoret për një periudhë prej 10 ditësh. Pas përfundimit të kësaj kure, jo vetëm që do të keni një organizëm tërsisht të pastër, por do të mund të hiqni edhe 8 kg nga trupi juaj. Mënyra më e mirë për të mbajtur zorrën e trashë të pastër është duke pirë ujë mjaftueshëm dhe një dietë e shëndetshme dhe ekuilibruar. Është jashtëzakonisht e rëndësishme të pastroni her pas here zorrën e trashë, pasi është organi përfundimtar i sistemit tretës, që është përgjegjës për hidratimin e durr të trupit, riciklimin e acideve yndyrore dhe thithjen e vitaminave. Ne sot do t'ju tregojmë një recetë me moll, e cila është shumë efektive për pastrimin e zorrës së trashë. Molla është opsioni perfekt për pastrimin e trupit nga toksina dhe lehtësimin e simptomave të pakëndshme si kapsllëku, diarrea dhe pezmatimi. Përbërësit që do t'ju duhen janë: një moll, një lugë gjelle fara chia, 2 gota ujë, 400 ml, një lugë gjelle fara liri dhe një lugë gjelle mjalt. Përgatitja: futeni farat e liri dhe chias në ujë për 6 orë, lani mollën me kujdes dhe coptojeni në copa të vogla. Vendosteni farat e njomura, mollën dhe mjaltin në blender. Shtoni ujë në përzierje dhe përzieni atë. Lëreni pijem të qëndroj për 3 orë në frigorifer. Pijeni atë në mëngjes me stomakun bosh për një javë dhe do të ndiheni më mirë. Këto janë 6 metodat naturale për të pastruar zorrën e trashë dhe për të humbur sa do pak në peshë. E kishit menduar ndonjëherë që në përmjet jashtëqitjes mund të humbisni në peshë dhe t'i bëni zorrës të trashë një nder të madhë? Ju ndoshta mendoni se kjo fjalim mund të jetë tepër qesharake, por është krejt e kundërta, pasi pastrimi i zorrës të trashë është një mënyrë e shkëlqyer për të humbur peshë dhe gjithashtu për të përmirësuar edhe florën bakteriale të zorrëve. Lëndët toksike të cila gjenden në të pengojnë zorrën e trashë të kryej funksionin e saj kryesor, të thith
pjesë të ushqyese dhe të hedhë mbeturinat. Ato gjithashtu ndikojnë negativisht në bakteret e zorrëve, duke e bërë më të vështirë humbjen e peshës. Pra, cila është zgjidhja më e mirë për këto probleme me zorrën e trashë? Pini shumë ujë. Kjo pjesë e organizmit tuaj do mjaftue shumë ujë, shumë shumë nga sa mund të keni menduar. Pjesa më e madhe e njerëzve të cilët vuajnë nga dehidratimi, prandaj duhet të pini jo më pak se 2 litra ujë në ditë. Në këtë mënyrë, toksinat që ndodhen në zorrën e trashë do ta kenë më të lehtë që të largohen nga trupi juaj. Pini lëng kumbulle. Ky lëng përmban shumë fibra të cilat janë shumë pozitive për pastrimin e baktereve. Sasia ndoshta varet nga sa e preferoni ju atë, por mirë do të ishte ta pinit përpara drekës dhe pasi të keni ngrënë darkë. Është një nga zgjidhjet më të mira përveç pirjes së ujit. Hani ushqime të cilat përmbajnë shumë fibra. Përveç kumbullave, ushqime të tjera që përmbajnë fibra janë avokado, boronicat, fiku, kokosi e të tjerë. Gratë nga mosha 19 deri në 50 vjeç duhet të marrin 25 gram fibra rregullisht çdo ditë. Pini lëng limoni rregullisht. Përmbajtja e lartë e vitaminës C në lëngun e limonit ka veti antioksiduese dhe lehtëson eliminimin e mbetjeve nga zorra e trash. Pini ujë të ngrohtë me limon në fillim të çdo dite. Përdorni farat e lirit për pastrimin e zorrëve. Farat e lirit shkojnë pothuajse me çdo gjë në ushqim. Drithra dhe madje edhe kos. Acidet yndyrore omega 3 në këto fara bëjnë një punë të madhe për të çliruar zorrën tuaj të trashë. Ato gjithashtu përmbajnë fibra më shumë se çdo far tjetër. Pini çaj me ginger. Ky çaj ndihmon shumë në përshpejtimin e tretjes. Do t'ju duhen 2 lugë gjelle me ginger, gjysmë lugë shafran indie dhe 5 gota ujë. Lëreni të zdjej për 10 minuta dhe mund t'i hidhni dhe mjalt për të ndryshuar pak shijen. Mendimin e klizmës mund të pastrohet vetëm një pjesë e vogël e pjesës së zorrës të trashë rreth 40 deri në 50 cm. Ndërsa tretmani pastrimit me ndihmën e preparateve të veçanta është mjaft i shtrenjtë dhe nuk është i përshtatshëm për mikroflorën e zorrëve. Konsumimi 1-3 lugë miell të farës së lirit është në gjendje që na afat prej 3 javësh të pastroj të rëstisht të zorrën e trashë dhe të holl prej shtresave të fekaleve duke ruajtur në tërsi mikroflorën e zorrëve. Kjo mënyrë mundëson normalizimin e shpejtë të peshës dhe shkrirjen e shtresave djamore. Kjo recetë ka një ndikim pozitiv edhe në rregullimin e metabolizmit lipid. Mielli nga farat e lirit është në gjendje që të eliminojë të gjitha helmet të cilat ndodhen në zorrën e trashë dhe nga organizmi dhe ta ul nivelin e kolesterolit të keq në gjak sa hapë mbyll syt. Mirë po, para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj për të marrë trajtimin e nevojshëm. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton.
Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.